Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikues të fenë nga Unandi Kapxhiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do të kemë mundësi që së pari të jemi me titujt kryesorë të gazetave për sot, çfarë shkruhet në ditët përditshme që kanë mbritur në redaksi, në numrin e kësaj të mërkurë për datën 6 korrik të vitit 2022, dhe më pas do të kemë mundësi që të komunikojmë se takon temës së ditës, problematikave dhe shqetësimeve tuaja. Pasqyrë në shtypi dhe nisim si çdo mëngjes me gazetën Panorama, duke parë së pari zhvillimin kryesor që ka të bëjë pra edhe me të vetë punësuarit. Të vetë punësuarit, pensionet e fshatit si ndryshojnë kontributet. Fatur e reduktuar për personat që derdhin kontributet si të vetë punësuar në bujqësi, i ja të gjitha mundësit për ndryshimin e skemës. Fletë Spartak Braho, afera e pleherave mafioze, Edi Rama do përfundoj si Mussolini ose Kraksi. Ish deputeti Partisë Socialiste, Tender Kardiq Delvin, korruptiv, balluku pjesë e oligarkisë. Thellohet super skandali i inceneratorve, pronari i firmës Fantazmë, vullën time e përdorte ekonomisti. Si priteshin faturat fiktive, Pëllumb Hasani deklaron, prodhoi plaka betoni dhe poseta, rushdie meta nga lezha, ne s'kemi shtëpi e jo më të kemi biznese. Në foto, inceneratori fjerit rushdie meta dhe Pëllumb Hasani. Kalojmë në të tjera zhvillime. Bruxelles zyrtar, Komisioni Europian kundër amnistis fiskale favorizon pastrimin e parave. Mori Ryshfet, specialisti i krimeve dënohet me 2 vjet burg. Poet laureat 378 përmbledhje në 30 vite, si të mos hartosh një antologji poetike nga Rudolf Marko, mund të lexoni në faqen 17. Flet aktori Vangel Toçi, miku i dramaturgut, nga tanjat e të kombinatit, dramat që fundosën në kujtim spahi voglin. Edhe së fundi shkurtimisht, dy opinione dhe analizat e ditës së sotme, numrit të kësajt mërkurën nga zidhën Panorama, Preç Zoga i shkruan opinionin me titull, një shumic anti-amerikane është e pamundur, por edhe një pakic është turp. Nga doktor Alban Haxhi mund të lexoni sfidat shëndetësore të një politike që thëret. Ishte gjithçka nga zidhën Panorama, të ishin gjitha materialet në numrin e kësajt mërkurën, do të kaloj me gazetën tema. Sali Berisha është në foton kryesore të gazetës tema, ish kryeministri, ndalemi edhe në shkrimin që shoqëron. Kurthi politik i 7 korrikut dhe pasojat pozitive të tij. Pritshmërit për protestën e thirrur nga Sali Berisha. Emrat 7 pronarët kompanive të akuzuara sot nga kryemadhi pra dje u dënuan me 17 vite burg në vitin 2020 për skem mashtrimi me TVSH-n, mister burimi parave të qarkulluara. Jamar Bërmaltezi, dedikim vjehrës për ditëlindje, Liri Berisha jeton veç me pensionin e vetë, kombi ka nevoj për këtë grua të jashtëzakonshme. Jamar Bërmaltezi, dhëndri ish kryeministrit Berisha, ka bërë një dedikim vjehrës në 74 vjetorin e lindjes. Dëshmia e ish zëvëndës ministrit të brendshëm, kur u vra Nako Spiro në qanim kurse Nesti Kerengji fishkëllente. Gazeta publikon disa dokument arkivore të nxjerra nga arkivi qendror i shtetit në Tiranë. Në faqet 10-11 vjen rubrika dosjera apo histori. Kalojmë në të tjera zhvillime në gazetën tema. Rama jep lajmin e mirë, ekspertët e kemi zbuluar ne që në 84-ën. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, muli shqetësuar që nuk promovoi sa duhet ditëlindjen e teta Lilit. Turpi madh, Spartak Braho, Ramës po i rëshqet pushtetit djathtës.
Nga Mirobaze mund të lexoni përpjekje për të imituar bezën e kuqe të 21 janarit për protestën e 7 korrikut. Publikimet e fundit të Monika Kryemadhi do t'i bënin shumë pun prokuroris, sikur të ishin të vërteta, sikur të ishin opinionin e plot në faqen 8. Shkrimi radhës vjen nga Lorenz Vangeli. Politika është një lojë që në fund gjithmonë e humb Basha. Pritshmërit për protestën e të njëjtës janë tejet të ndryshme. Demokratët shpresojnë që bulevardi përpara kryeministrisë të bëhet lumë që të përmbyt kryeministrin, socialistët llogarisin që vapa. Dhe së fundmi nga Jovan Shyti, a ka gazetar të vërtet Shqipëria nga ata varfanjakët e Indro Montanelit? Pasi disa ditë më parë, kryeministri Edi Rama ndërmori hapin e guximshëm të dënimit me 3 muaj përjashtim nga aktivitetet kuaj dhe ushtarët e kabinetit të tij. Opinionet faqet 8 dhe 9 pra vin nga Jovan Shyti, Lorenz Vangeli dhe Mero Baze. Ne përfundojmë edhe gazetën në tema, do të kemë mundësi që të zhvendosim me gazetën shqiptare për të parë numrin e kësaj të mërkure. I kemi në ekran gazetën shqiptare, vijojmë së pari me zhvillimin kryesor, pra kryeartikullin. Komisioni Europian, amnistia zbeh kontrollin e pastrimit parave. Delegacioni Bashkimit Europian kundër draftit vën rrezik thelbësor reputacionin e Shqipërisë. Komisioni theksoi nevojën për qartësi të marrëveshjes tregtare në lidhje me mënyrën se si kompanitë BE-s mund të konkurrojnë mbi baza të drejta dhe të barabarta për kontrata publike, siç parashikohet në marrëveshjen e stabilizim asociimit. Në foto shkruaj ministri Rama pra dhe Selia e Komisionit Europian. Vjojmë me opinionet e ditës. PD-ja e ka betejën me Arturo Win dhe jo me Ramën, është ajo çfarë shkruan Ben Andoni. Nga Monitor, çunat e Londrës apo të Tiranës. Si manovroi në sy të tatimeve kompania që ushiti 10 milion dollar fruta inceneratorve. LSI-a të moshuarit janë përdorur për skemën e glabërimit parave. Investigimi nga 27 vjeçari tek 89 vjeçarja, kontratat e shit blerjes së kompanisë që u përdor për evazion. Vendimi vrau dy turistët çek në Shkodër, gjykata e lartë lënë në fuqi vendimin burg për jetë për Sokol Mjacaj. Sill 20.000 euro, mbyllen hetimet për pengmarje në Seit Manahasa, zhveshi dhe filmoi biznesmenin dhe punonjësen. Dosier ishi burgosuri politik, studiosit e rinë duhet të çlirojnë historiografin nga termi traftar të adheot. Aplikimet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Tiranën dhe Lushnjën. Ishtë përndjekurit lista e re me emrat e përfituesve. Ministria Financeve çfarë ndodhë nëse nuk plotësoni në kod dokumentacionin e kërkuar dhe hapat që duhet ndjekur ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Intervista skandale me rrugën Karadish Delvin, Spartak Brau deklaron është aferë korruptive. Nga Gazeta Shqiptare do të kalojmë me Gazetën Dita. Zhvillimi kryesor jep informacione, por dhe një analizë po ashtu, gjithsesi ne shohim me detaje, kemi në ekran. Info dhe analizë për tej bulevardit. Një analizë mbi 7 korrikun e Saliut dhe çorbën e njëjtë të 30 viteve, nga viti në vit, është duke u krijuar një tjetër lloj opozite me vetë politikën e të gjithë spektrit nga e majta në të djathtë. Kjo lloj opozite nuk pranon Ramën, por njëkohësisht refuzon Berishën e Metën. Është një shumicë që kthen rrugën kur i del përpara kutia e votimit, me bindjen se sa më të ndryshëm janë njerëzit që ju afrohen për të zgjedhur, aq më shumë ata janë e njëjta gjë.
ekskluzive bisedë me diplomatin, intervistë me ambasadorin e Ukrainës në Tiranë, lufta dhe shqiptarët. Në bërën si mundet zoni vitet 1800 bota kulturore arbëreshe në gazetën Shqiptare Italis. Letrat e lezuesve, a është më e mundur të bëjmë diku pak plazh falas? Praktikat kombëtare, kur skualifikoheni, si të aplikoheni për 1714 vendet e lira në administrat dhe në privat? Dhe së fundmi për gazetën Dita, liria fillon nga zemra e nënës, nga Bedri Islami, një rëfim për të vetmen general majore të UÇK-së. Figura mitike e Xhev Krasniqit, njëra nga staturat më të jashtëzakonshme në historinë e kombit. Lëm pas edhe gazetën Dita, kalojmë së fundmi më njëherë tek Panorama Sport, shohim zhvillimet sportive ditës. Fokusi kryesor tek ndeshja e Tiranës në Champions League, me ndeshjen e Tiranës nis edhe aventurë skuadrave shqiptare në kupat e Europës, por ndalemi edhe më në detaje. Tiranë në Championsi është më shumë se luks, pra Championsi është më shumë se luks. Sot në 19:30, kampionët ndeshen me Luksemburgasit e Dude Lanzhit, Halili vë premio 100.000 euro. Me mbetur tek i njëti zhvillim, Shehi ankohet për fushën në Seferi dhe Totre me probleme. Rekordmeni Sina, Tirana duhet të kopjoj Skënderbeun. Ismail Geci, kuin Gjigjës, do t'i mësoj si shënohet. Logarit luhet shansi për grupet e konferences. Reportaj, ditlindje në avion dhe shehi për cigare, udhëtimi është shumë shik. Mëse shojmë këtë foto është ekipi Tiranës, dje në Luksemburg, pra duke pozuar. Vjojmë me futbolin në vend, po ashtu ish kapiteni, Beqiri Partizani më lartë, por kujdes me Gjergjanët. Miqësoria feston Vllaznia, Vulej debuton me gol në Austri. Legionarët vrioni firmos në Amerikë, koloni kuqezi tek Torino. Kaosi me bursat e kokësh për të Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, Prizreni deklaron ka probleme, reagon ylli gjithçka transparente. Shqiptarët Ballkani i Ilirdajës shpërdoron shkupi nuk fal për ndeshjet e Champions janë zhvilluar gjatë ditës djeshme, turi par kualifikues. Do të vijojmë edhe me zhvillimet nga futbolli europian në Itali së pari. Inderin i zgrumbullimin, trajneri Simone Inzaghi deklaron, kisha një vit që e doja Aslanin, pra futbolistin e kombëtares shqiptare. Sulmuesi Milan prezentohet Origi, tani do të flasë me gola. Itali Di Maria Pogba në fundjavë vinë firmat me Juven, pra me ekipin e Juventusit. Portugezi dëshpërim total Cristiano Ronaldo i ofrohet edhe Barcelonës. Ishte gjithçka edhe në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithpasur shtypit për ditën e sot me numri kset mërkure për datën 6 korrik të vitit 2022.